Ja. Ishte mirë. Po Bad Boy prandaj është ai i derivon. Gjëra. Do të thyj pak rregull. Na duan që edhe tua për të mbyllur misionin. Tani duke qenë që jemi në prag të Shën Valentinit, ku më mirë se ti bleni dhuratë dashurve tuaj tek Beauty Point. Kjo është për ty Graciano. Dëshirojmë të theksojmë që Beauty Point ka një eksperiencë shumë të gjatë në tregun shqiptar, rreth 25 vite eksperiencë në rrjetin e parfumerisë dhe produkteve kozmetike me markat më të njohura botërore, duke filluar nga Yves Saint Laurent, Armani, Versace, Gucci, Valentino, Dolce & Gabbana, Prada, Lancome e shumë të tjera, duke e bërë në këtë mënyrë Beauty Point lider në këtë sektor. Mjafton që ju të bëjë një vizit në ambientet e dyqaneve të tyre, që ndodhen në Tirana Ring Center, tek rruga Mine Peza, në Shkodër, Durrës dhe Vlorë. Aty do të gjendeni mes një pafundësi zgjedhjesh, dhe si që thash, duke qenë që po afron Shën Valentini, keni zgjidhjet perfekte, si nga parfumet, si nga kozmetika, për t'i bërë dhuratë të dashurve tuaj. Faleminderit dhe mirë Beauty Point. Mirë, si thotë ora si thon anglisht savura, fit anglisht më drejt. Të po mendoja ka zgjidh gjithë për këtë reklamën se Graciano, urime për shëmëritën nga një parfum për çdo brend. Këtë vit do të thë nuk ka, mendoj që s'ka Shën Valentin se nga shkoja e unaza sa qimet e kokës. Pamela dhe Altea. Një kosish, puthin Graciano në faqe. Një, dy, tre. Vetëm këtë të një kosisht do këtë dy puthje. Po. Rati të vojë i më mëmëshë. Atere, një qështë duhet për puthja. Kjo është për pro. Kë gjore, një, dy, tre. Dë, tre. Tu është për vërteti, një, dy, tre, për mësë largonit. Dhe është të rritë për mësë. Kërë në citet të spakë, kërë sërë një stakë për vërteti.